wiesz, pan szkoduje. Ty nie re. Pan szkoduje mi mit miza. To szkoduje mi mit miza, a pe, kshu që tjetër e puni mi pole se dera. Kshu re qka është? Ha, qka ka ka? Për burg. Vend 52, kom e shku edhe një javë. E për qka t'kan denu? Për korupcion që për qka m'kan denu. Po mirë, detrinjeri, atë thë isha më zdilnë për kofe me shokrit porët i ka argjit. Për kofe, po njeri, korupcioni ku bëtë? Korupcioni bëtë në kofe! Jo t'je tërkonë, korupcioni kitë kofe bëtë. A e din ti që asë një porë e rezervë se kena? E ku i ke lonë parët? Që ku i kom lonë parët? Por ku i ka, ku m'ka pëshej ku m'shti në shpje, në parketën, të pje, që kam në 5-6 pjarëve, ku m'bëko i kom lonë parët. Qysh me mojtë minënë? Zdiva loj shmjabo, ku e di unë shmjabo? Kur ki me shku? Po ku e di kur kam me shku, as di që shmjabo, se s'po me menajt as tu as përkon. Shumë me shumë shërdana. A po shkon, a? Po shkaj. A po mërzitësh? Qa po mërzitëna? Po mërzitëna po që rëna! Po që rëna kejtë! A po mërë vërë se... Qa bëjnë atje po të hënë? Ha? Qa bëjnë po të hënë? Po në cigare së në të biti? Po të ja, dhe mërë që që rëna kretën e po të hënë! Kej që rëna! Mërëm të hënë! Djale, bënë t'i shka! Mara t'i shka! Njale që tu, birëm të hënë! Më së më shurda ma shumë. Gjeno! Koishi? O Koishi! Shqe për shi, a e mirë? Po që, qa ko? Për shi, e da bre, mu s'kemi me gjet një dhe taurë, se kam burë në borë. Burg? Po, po më do t'mi ble duhan. Po, mëre për shi, kështu që s'kam dhe taurë, po që sa u shku në burgaj? Që një avë ka shku. Që kë shike, 20 i dhane, kësh me mi këthy? Po, po t'i këthaj, kë shi. Ani, që qëtu jam unë e t'je, dhe? Faliminderit, qëm, kë shi. Koishi? O Koishi? Ajo Koishi ka? Sa mirë kë ke vesh Koishi ka? Paj po duhet ka njëherë Koishi? A ki burën halon burg? Po burën e kam burg, po njëherë dha thash muskime me gjithë. Prapë edhe dhe t'aura. Edhe dhe t'aura? Unë prejtë të shpija, pro, unë vishë po buna goti, shpejt dhe t'voj. Unë i bjen pare të shpija? Po. Ani këshi, faliminderit që. Kesh më stanin, faliminderit ty. Njëri, a erda? Që a erda, erda! A kanë shku krejta? Po më kanë shku se ko më më përshem. Që këtë da mote, da pëllë dhe hamame, kush në hamama që kë? A, kush është kë, a? Po. Këti njëri është drejtori financiar. E drejtori financiar, e shka në këtë drejtori financiar? Po se ka me ta pru duhanin në ty gjdo javë. Që e lepëshe me ta pru në bërkë? Po pëse me ti gru? Pëse s'pe mërë ti me mlu pak si ju paska shplu shpina, e me mlu e
se po tutna për nërë dhe për rukë për moja, i tutna e ka kishë më në keqë. A u bo? Hajde.